Organizata jo qeveritare Reago ka organizuar mbrëmjen e së mërkurës një tubim homash para shkollës profesionale Beqir Qela në Shkozet, në kujtim të jetës adoleshentit Adriatik Tota, i cili uvra me armëzjari nga një bashkëmushatar në repartin e praktikës mekanike. Të rin të shumë dhe zënqërim për adoleshentin që unda nga jeta në mosh fare të re. Kuretari organizatës Joqeveritare reago Leonardo Dei tha se në përmjet këti gjesti ata shprejnë indinjatën e tyre dhe i bëjnë apel strukturave shtetërore që në gjarjet të tila të mos përsëritën në të ardhmen. Jemi sot këtu për të shprehur indignatën në limbin ton, në emër të shoqatës reago, Kjo është një gjë që ka tronditur të në gjithë familjet shqiptare, është një rast i patolerueshëm, edhe ne shpresojmë që të merren të gjitha masat nga qeveria që ky rast mos të ndodhë më në të ardhmen. Kjo që ndodhi sot evidentoi pikërisht këtë, që siguria në shkollat tona është pothuajse zero, nuk ka fare siguri. Dhe është një kamban e fortë alarmi që të merren masa konkrete për të pandaluar këto lloj krimesh që po ndodhin në shkollat shqiptare. Pjesë e kësaj nismë e krenës përfajsuesve të organizatës janë bërë edhe në zënës të shkollës për qyrqela, të cilët kanë ndesur nga një eqëri në kujtim të shokut të tyre. Adria tiktota uvra me një plumë në kokë një ditë më parë nga 15 veçari e drinë varaku, për shkakt një konflikti për motive të dopta.